Mëngjesin e sotëm që në orët e para u bë ditur një operacion i strukturës së posaçme antikorrupsion dhe urdhër arreste të lëshuara tani më. Detajet e ka Armand Bajrami që kemi në lidhje të drejtë për drejtë. Mirëmëngjes Armand, çfarë mund themi për këtë operacion të bujsh? Erion, prej orëve të para të mëngjesit, Prokuroria e Posaçmes pak në bashkëpunim me policinë e shtetit ka nisur një aksion të gjerë për goditjen e antarëve të grupeve kriminale në vend. Bëhet fjalë në fakt për 32 urdhër arreste të kërkuara nga SPAK dhe të miratuara nga ana e gjykatës posaçme, të cilat janë duke u ekzekutuar tani. Nga informacionet që kemi deri në këtë moment, bëhet fjalë për antar të grupeve kriminale në vend. Operacioni është i shtrirë në kryeqytet, në Tiranë, në Elbasan, në Lezhë, në Durrës dhe në Fier. Në gjitha këto qytete, policia e shtetit e mbështetur edhe nga efektiv të forcave të ndërhyrjes së shpejti janë duke bërë ekzekutimet e urdhër arresteve, lokalizimin dhe vënien në prangat personave që kërkohen tashmë nga SPAK bazuar në këto urdhër arreste. Dua të theksoj faktin që pjesa më e madhe e këtyre urdhër arresteve i përket pikrisht Elbasanit dhe bëhet fjalë për personazhe të rëndësishëm botës krimit, drejtues të grupeve kriminale që kanë dominuar jetën kriminale të qytetit të Elbasanit, por edhe personazhe të tjerë jo më pak të rëndësishëm qytete tjera të vendit, po ashtu të përfshira në vrasje, në shantazh, po edhe në krim të organizuar. Mes personave për cilët është lëshuar flet arresti ka edhe punonjës të policisë së shtetit dhe operacioni është në vijim e sipër dhe në vijim do të kemi edhe detajet tjera më të thellësishme të operacionit. Urdhër arreste në ekzekutim e sipër thua në një operacion që vazhdon, por a kemi informacione Armand për persona konkrete arrestuar? Erion, deri në këto momente, paktën pasi edhe Prokuroria e Posaçme është të jetë diskrete edhe për faktin se operacioni është në zhvillim me sipër, por njëkohësisht edhe policia e shtetit, jo zyrtarisht, paktën janë deri tani janë 5 urdhër arreste të cilat janë ekzekutuar, ndërkohë që nga ana tjetër dua të theksoj dhe faktin që mes personave të listuar në këto 32 urdhër arreste ka edhe persona të cilët janë aktualisht në qelitë e Burgut të arrestuar për ngjarje të tjera kriminale. Për këta persona, ndonëse nuk kemi një shifër të saktë për momentin, por ju është komunikuar pra masa e re sigurisë e marr mungesë e arrestit në Burg, ju është komunikuar në qelitë e Burgut. Faleminderit Armand që ishe me ne dhe na përcolle këto detaje paraprake për momentin për këtë aksion të SPAK. Besoj të tjera informacione do mësojmë gjatë minutave dhe orëve në vijim.